Gjikimin e autorit të veprës më të rëndomt për humbjen e jetës të bashortit tim, për njeriu tonë më të dashur. Gjikata vendosi dhe shpau i fajtor një kriminel, por unë në këtë moment dhe në këtë rast i bëj thirrje shtetit të më japi mbrojtje mua dhe vajzave të mia, sepse ngella me tre jetime në mes të fshatit dhe ndihem e kërcënuar gjatë këtire di vjetve, kam pasur kërcënime, kam bërë kallëzime, dua drejtësia dhe shteti të më japi mbrojtje mua dhe fëmijëve të mi. Drejtësia sot vendosi për një kriminel, pavarësisht neve nuk ishte për mua aq lihet me atë vendim. 25 janë, 25 vjetë. Por bashorti tim nuk e meritonte që të varej ai kriminal që bëri këtë që bëri. Sot u shpall vendimi për shtetësin Ayet Recep, ku ne ishim të bindur në pafajësinë e tij, pasi kemi argumentuar pas 12 seancash gjyqësore të gjitha provat që janë në dosje. Dhe këto prova na përforcon bindjen se shtetësi Ayet Recep është i pafajshëm. Këtë e përforcoi edhe prokurori në konkluzionet e tij përfundimtare, prokurori apelit. Këtë e përforcuan edhe tre ekspertët të cilët nuk thirrën përpara dy javësh këtu dhe dëshmuan para gjykatës për aktet të cilat ata kanë kryer. Unë për këtë vendim akuzoj personalisht drejt për drejt gjyqtarin të Moshkeli, i cili ka marrë një vendim për të mbrojtur palishmërinë që ka kryer prokuroria dhe gjykata e rrethit të Sarandës. Kurse dy antarët e trupit gjykues kam respektin më thellë ndaj tyre, nuk di qëndrimin e tyre, do ta mësojmë dhe nuk mund t'i parajgjykoj, por unë lidhem me këtë vendim është dora direkt e gjyqtarit të Moshkelit. Me datën 30 janar të këtij viti në emisionin Stop Fare kam një CD këtu ku pasqyron kush është Tomo Shkeli, i cili në vitin 2009 i ngelur në pakic në vendimin e gjykatës apelit për një aksident rrugor, ku dy fajtor kanë dalë pafajshëm
Ky është Tomor Shkali në këtë CD. Dhe i kërkoj këtu nga Gjirë Kastra, prokurorës përgjithshme të Republikës Shqipërisë, të ngarkoj një grup pune për të verifikuar këtë dosje dhe punën e Tomor Shkalit, duke marrë për bazë edhe provat që janë në emisionin Stop të datës 30 janar në këtë CD, e cila shpreh Stop i klan, aksidenti Gjirë Kastrës, tre shkallë gjykimit, katër ekspertiza, 30 janar 2018. Pra, me 30 janar, këtu tregon se kush është gjyqtari i Tomor Shkalit. Dhe me qëllim të caktuar sot, ai e shtyni shpallën e vendimit 2 orë me pretendimin se është i komplikuar, kanë ngarkesë dhe do ta japim vendimin e arsyetuar. Pas 2 orësh, na thirrin sallë me 3 rreshta shpalli vendimin, lam vendimin e gjykatës së Gjirokastrës në fuqi. Gjithsesi, unë i bëj thirrje këtu në Gjirokastër, prokurorës së përgjithshme të Shqipërisë, zonjës së hekur të akuzës shqiptare, që të ngrejë një grup pune për të verifikuar të 12 seancat gjyqësore që janë zhvilluar në gjykatën e Gjirokastrës, verifikoi të gjitha telefonatet që gjyqtari Tomor Shkeli ka kryer sot nga Gjirokastra.